Lëvizja Socialiste për Integrim organizoi një takim me banorët e Pukës, ku prezantuan kandidatët për deputet të qarkut Shkodër. Nën kryetari i LSI-s Luan Rama, njëkohësisht kandidat për deputet në qarkun e Tiranës, tha se më 25 qershor duhet votuar numri 1 në fletën e votimit, që është LSI. Ne vim të marrim besën tuaj për shërbim të pushtetit ndaj qytetarëve, për një qeverisje me drejtim të ri që qytetarin e ka të parin dhe interesin e tij mbi çdo interes tjetër. Prandaj, më 25 qershor duhet votuar numri 1 në fletën e votimit, numri 1 që është Lëvizja Socialiste për Integrim. Përveç solidaritetit dhe humanizmit që ka LSI, kjo forcë politike është pranë njerëzve në nevojë në çdo moment, tha Luan Rama. Njerëzit e këtyre anëve ja kanë dalë të fitojnë mbi vështirësitë pikërisht në saj të solidaritetit me njëri tjetrin. Është ky solidaritet që ju bën ju të veçantë dhe prandaj Lëvizja Socialiste për Integrim në Puk është forcë e parë dhe do të jetë forcë e parë. Përveç besës dhe solidaritetit kemi edhe humanizmin, sepse ne jemi pranë njerëzve në nevojë në çdo ditë të vitit. Ndërsa kryetari i kuvendit Ilir Meta theksoi në fjalën e tij se të rinjt janë shansi për të ndryshuar politikën dhe se ata duhet të kenë besim tek e ardhmja e tyre në Shqipëri. Kryesuesi i listës së kandidatëve për deputet të LSI-s në qarkun Shkodër, Agron Çela, u zotua se LSI-a do dal forcë parë dhe se do të bëjë ndryshimin në Shqipëri. Kandidati tjetër për deputet i LSI-s në qarkun në Shkodrës, Dritan Ylli, në fjalën e tij theksoi se LSI-a është një shans për të gjithë, pasi garanton hapjen e vendeve të reja të punës të mirë paguara, uljen e taksave dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Ndaj ajo do dal forcë parë në zgjedhjet e 25 qershorit.